Rrezart Cungu u shpall fitues i turneut Karisma Adriatic Montenegro World Tennis Tour, i cili u mbajt në terenet e klubit të tenisit Bellevue në Ulqin. Cungu në finale u ndesh me tenistin nga Italia Samuel Vincent Ruggeri duke e mundur atë me rezultatin 2-1. Seti i parë përfundoi me rezultatin 6-3 për Cungun, i dyti 2-6 për italianin dhe seti i tretë 6-1, po për Rezartin ku dhe arriti fitoren e madhe. Tenisti Rrezart Cungu më njëherë pas fitores u shprehet mjaft i kënaqur. Pra tani u mbarua edhe finalja sotit ku jam shpallë fituesi i turneut, i cili zati pra një javë ku kemi pas ndeshje çdo ditë. Dua t'i falenderoj shikuesve të cilët kanë ardhur dhe më kanë përkrah. Pa përkrahjen e tyre nuk besoj se do të arrija këtë sukses dhe i falenderoj shumë. Ky është pra fitoria dhe titulli me i madh jemi deri më tani në karrierën time dhe shpresoj se do kem rezultate të mëtejshme. Kundërshtari ishte pra mjaft i mirë. Setin e parë isha mjaft i koncentruar dhe kam arritur të marr setin mjaft shpejt, pastaj setin e dytë kam pas paksa rramje në koncentrim. Kurse në set tretë pra arrita të rikthej lojën time e cila edhe pra me shpalli fituesi i këtij turneri. Çka mund të themi kur përfundimin e këtij turneut e domethënë përmbylli me fitoren e lojtarit ton Rrezart Cungu, domethënë lojtarit e klubit të tenisit Bellevue, tabelën e parë të Federatës së Tenisit Malit Zi, kjo është një si më thanë simbol apo një tregus shtesë për neve që të jemi të kënaqur edhe me organizimin edhe me gjithë aktivitetin prej fillimit të muajit shtator deri në përfundim deri në ditën e sotme. Besoj se ne si klub, ne si federati kemi i arritur gjitha ato pika, ato qëllime që kemi pas si në përfaqësimin e lojtarëve nga Mali i Zi në turnet profesionale, si ofrimin tyre një aktivitet të madh të cilin duhet të shkojnë larg për të arritur edhe benefitet financiare, edhe benefitet në pikë dhe të gjitha ato të cilat një lojtar profesional duhet të bëjë. Unë besoj që klubi i tenisit Bellevue me të gjithë përkraksit, keni qenë vetë dëshmitar që sot një numër i madh i musafirëve na kanë bashkëngjitur, kanë bërë tifo shumë bukur, kemi tregu një kulturë sportive të madhe. Në prezencë kemi pas edhe kryetarin e komunës i cili na ka përkrahur në këtë aktivitet. Besoj që klubi i tenisit Bellevue nuk do të ndalet këtu. Planet për vitin e ardhshëm 2022 fillojnë prej muajit maj dhe besoj që Rrezarti ka qenë e pika përfundimtare dhe avula e gjithë këtij aktiviteti dhe i uroj shumë urime dhe suksese në turnet e radhës. Besoj që turneu i radhës në Maqedoni dhe do të na përfaqësoj atje denjësisht. Me këtë turne kanë fituar një kampion që na reprezenton vetëm në Ulqin, por edhe në Malzi. Ju uroj sukses Rrezartit. Është një shenjë shumë i mirë, shumë i afirmativ për qytetin tonë që sporti është kthehet në qytet në dyrë të mëdha. Finalja e madhe u transmetua direkt në Televizionin Teuta.